Fillojmë tani bisedat tona të përditshme. Urdroni, mirëmëngjes. Urdroni, ju Bashkim. lutem, po flisni, ju lutem. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes dhe njëherë. Përshëndes të dhe. Përshëndes të jesë stafin të ujtë një usi se dhe katës i një të mregulloshëm. I një hapsirë e pasër e këti kombi. Qëfar do të themi në këtë hapsirë dedikuar të rësish qytetarve? Në këtë hapsirë dhe të flasin se shte ka biti 1990 dhe gjerëm sot. E gjerëm sot. Nuk ka asë një erë përëndimore në këtë vend. Se e mendoni kështu? Duke fillu. Që nga ligji 7501 që po nga dërën, jo poblin, shatart, apo qytetart, apo gjithë shka, për po nga dërën njerëzit edhe vla me vla. Kjo është këtu, kjo ligjë, është miratur në vitin 1992 për të vjetë gjithë shkallë Qipërisë e këta e njërëzorë, si e majda, si e djata, si qendra, janë për nëtë, nuk janë për poplin, janë për gjepat e vetë. Po? Tështi, unë kam qeni punësumë, jo i punësumë, ka 50 vjetë punës, jam, mund t'jem nja 4-5 vjetë maj vogën nga ti, jam mosha tretë. Po? Kam qenë në bashkinë e Pushkrujës dhe jam kanë hequr nga puna edhe kanë bajtur në punë njerëzit informal. Informal që kanë marrë pagat pa pas qoftë një sekundë në punë. Përse ju hoqin? Me që motiv? Kam antimu qeshtjen në gjykatën administrative edhe u bo 30 vjetë që ne pëvujnë për bukë. Edhe gjykatë sepse gjykatë apelit. Po? Gjykatë apelit. Nuk ka po gjyqit hala këtu e 30 vjetë në zdiqë mora. Ne të paktet në japin ato tokat që kemi pasë në fshatë. Që në vitin 1936. Edhe këtu është një boni padrëtësi e madhe në këtë vend, sepse atë tokë që e ka pasë fshatari në kohën e mënizmit, që a bo reforma në vitin 1926, e nuk për i pëllëcen t'yne, edhe këto këtë vjetër e kam pas, e për nga trora vla me vla, kjoj lezi 7.000 prane për apërsërisë këtë punë, kjoj lezi 7.500 ka nga tru dynjon, ka nga tru gjithë poplin një vetëm mu. Qartë. Kjo është i qeshtje shumë epistë. Po, unë ju falenderoj që silni këtu mendimet tua, ja kemi mbritur kështu në pjesë më të rëndësishme të emisionit tonë, ku brënda 2 minutave qytetarët silin opinionet e tyre, për mbi të gjitha realitetet e tyre. Urdroni, mirëmëngjes. Urdroni, ju lutem, flisni. Alo. Po, flisni, zotri. Zotri bashkim jeni? Po, ulni zërin e televizorit, në qofse doni të vazhdojmë bisedën. Po, këtë drejt. Kam të drejt, po, zbatojni këtë, për pare se të komunikojmë. Jam një qytetar nga qytetit Durrësit. Po, urdroni, flisni. Flisni pra. Nga Durrësi. E dëgjuam pra, flisni. Alo, më dëgjoni? Ju dëgjojmë pra, flisni. Cili është problemi që doni sillni? Alo. Zotri, më dëgjoni apo jo? Presim dikë tjetër atëre që të pak në dëgjoni ai. Edhe ai kur bisedojmë. Urdroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Urdroni, ju lutem, flisni. Desha të flasme me bashkimi? Po, bashkë po flasim, zotri, urdroni. Po. Është gjej një problem këtu bashkim lidhur me agjencinë e trajtimit të pronave. Po. Ka shumë kohë, domethënë që kam një dosje atje për vendim, edhe nuk reagon, ka vite domethënë që nuk ka reagim nga ATP-ja, nuk e di, është një ushtri e tërë që punojnë atje, që marrin pagat nga taksa paguesi shqiptar dhe ecuria e punës tyre shumë e nga dalë, me hafat e breshkës. Edhe kur i bëj një letër drejtoreshës Jonida Baci, po? Nuk reagon fare, një shurdhëri e institucioneve, që të Ministri Drejtësisë, deri te ATP-ja, nuk e kuptoj, do me thënë, a i kontrolon dikush të institucione nëse bëjnë punë apo s'bëjnë punë me qëfar meren. Rezultati i punës tyre është shumë minimal.
Do me thënë të presësh me vitet të tëra, me dekadat të tëra, për të marrë një përgjigje nga për të shprehur ATP-ja për një dosje të asëm. Ka vitet të tëra kjo punë. Po kështu kam vërejtje edhe në drejtim të shëndetësis përsa i përket atyre rimbursimeve. Oh. Janë të, pa, të keq interpretuara nga këto mjeket e familjes. Nuk rimbursojnë ato që janë shkruar atje, të sjellin vërdall me 100 bariera, vën kushte. Dhe me thënë, ato flitet sa për reklam që i rimbursojat x apo y një ilaç, por kur vim puna i për ta marrë konkretisht atje, duhet të mundohet shumë. Duhet bua shumë. Kjo ishte ankesa. Ju falenderoj që sillni këto mendime që keni. Urdhroni, mirëmëngjes. Urdhroni, ju lutem. Ju lutem flisni. Tare presim dikë tjetër. Mirëmëngjes. Flisni, ju lutem. Do flisni apo jo? Alo. Po flisni, zotri, urdhroni. Flisni. Përshëndetje, vështi. Përshëndetje, urdhroni. Flisni pra, zotri. Mos prisni të dëgjoni veten në televizor se ashtu do ngatroheni, siç edhe po ngatrohemi deri tani. Flisni si me një telefon të zakonshëm, zotri, urdhroni. Jo, atë çik dobët pandaj. Urdhroni. Doja të flisja. Për çfarë? Flisja për atë të bulevardit dje. Po flisni. Kemi të keqen ata që vinë, oli. Ne të kishën e kemi në aksë që i bëjnë të brenda. Listi prapë, më seshni. Zotri, po ngatroni vetën dhe po vonoheni vetën duke pritur që të dëgjoni zërin tuaj në televizor. I lutem të gjithë atyre që marrin telefon, më mos ne bëjmë biseda të elodhshme dhe të mërzitshme duke mos zbatuar kushtin teknik të uljes së zërit të televizorit kur komunikojnë këtu me mua. Urdhroni, mirëmëngjes. Alo. Urdhroni, zotri. Po. Ju jesh natë. Faleminderit, urdhroni. Shiko. Ore, para zdravë në atë djalë që u bën gjinekastë. Po. A e din gjinekastë se kanë vrasht 176 shqiptar edhe nuk ka bën problem fare. Ose po për një djalë që u vra, që sëlmoj policinë tonë, po bën problem. Pajtorë tonë është qeveria e jonë, sa i la më fut grekët në tokën shqiptare. Po. Edhe u bën problem. Por e këtu, pika parë, me qenë prokuria në gjendje të mirë, me kopëbenta, mere diramën, futën në burkë. Mere zërmet ministën, futën në burkë. Mere drejtojnë e përgjishëm, futën në burkë. Pre për sa qa je, a mos e mi të pustumë nga Grekua? E ka provu e Grekit provokacionet të tërgusti, të kush janë shqiptarët. Me na falë, për kohën të në rejë. Jo, faleminderit që ju sillni shqetësimin tuaj të rëndësishëm këtu në emisionin tonë. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Po, flisni, ju lutem. Zoti Bashkim, ka disa herë që kam marrë telefon për problemin e përmbytjeve. E kujt? Për përmbytje, si jemi përmbyt në vitin 2016. Të përmbytjeve. Ja, tani u bën 3 vjetë. Po, nga qa zone flisni? Në zonën e Sukësit. Për përmbytjet në Sukës? Po. Po, si kur ka komunikuar pushteti vendor me ju, apo jo? Ja, asë një komunikim s'kemi në shërshak. Një pushteti vendor thot që i ka evidentuar gjërat. I ka evidentuar, po ato po i ka... Po pra, ka komunikuar. Ku janë lekët. Pra, kur do të meren lekët? Kjo është kryesorja. Unë ju falenderoj që si në këtu shqetsimin tuaj. Urdhroni, mirëmëngjes. Urdhroni, ju lutem. Mirëmëngjes. Ju lutem flisni. Mirëmëngjes. Po flisni, zotri, urdhroni. Mirëmëngjes.
Mirëmëngjes, pra, flisni. Bashkim, dhe shëtë flasë pak për njarë dhe djeshën bularat. Po, flisni, urdroni. Vetëm ullë një zërin e televizori se dojnë nga të rojë, Po. Po, pra, po, po, zbatojnë i këtë djerë. Rilindë si Vasko Pasha. Po. I cili, në atë vepën e vetë, omë i Shqipni e mjerë e Shqipni, Po. Tha, po sot Shqipni pa më thuj si je, si në lis i rëzum për dhe. Shkon botër si për me kam shket e kërkush një fjallë pa më staket. Kështu ishte dje Shqipnijën për lartë. Si një lisë rëzum. Edhe kujton shumë mirë, vazhdën më vonshme, për dhënimit pjesës jugore të Shqipnisë. Kërësisht, nga të që quen, qarqe sënduse ekstremiste që janë atje. Ashtë e torshme pamje tilë, u dukë se kur s'kishtë shqiptar, s'kishtë mos zokë shqiptari. Edhe, kjo është për qa, iku patriotismi, për më keqë, tek rrethet intelektuale që shfaqen aty si analistë ose analiste, dhe shumë bukur në ngjyrë të flamurit shqiptar, por që e friksojnë popullin aty me fjalët e tyre. Ma mjetë vishën me flamurin bardhë dhe blu, edhe t'i shërbejnë direkt aty nëse sa të përfaqësojnë menimin e shqiptarëve patriot. Falenderoj ngjove. Faleminderit edhe ju që sillni shqetësimin tuaj qytetar. Urdroni, mirëmëngjes. Urdroni, ju lutem. Mirëmëngjes. Ju lutem, flisni. Flisni pra, zonjë, urdroni. Zoti Bashkim. Po. Përshëndetje për ty. Faleminderit, flisni. Zoti Bashkim, unë kam një dëshirë të flasë, një falenderim, të Universiteti i Durrësit, unë kam quar motrat e mia, është një rregullist i papam dhe bravo i qof ministrit Edi Ramës, që mos i ndroj drejtorat e universitetit, sepse i ka dhënë një drejtim dhe një pasërti, Biral Ceka, është një person nga më i mirin dhe bravo i qof, e ka bërë shkollën e Universitetit të Durrësit, të mrekullueshme. Bravo i qof Van Gjush Dako, që ka bërë Durrësit nga më të bukur. Bravo i qof Perfektit edhe Arbeni Sako të Aluizmit Durrësit. Janë shumë të mirë. Aty ku kam shku, janë të mrekullueshëm. Unë jam Manuela dhe unë jam e kënaqur për këto pikat e Durrësit më kryesore që kam pasur hallin më të madh. Po, unë ju falenderoj dhe juve që falenderimet tuaja i sillni këtu në përmjet ekranit tonë të hapur për të gjithë qytetarët. Jeni vetë ju që përzgjidhni se çfarë doni të ndani me publikun e këtij mëngjesi. Urdroni, mirëmëngjes. Urdroni, ju lutem, flisni. Alo. Mirëmëngjes. Alo. Mirëmëngjes, flisni, ju lutem. Po dëgjoni? Jo, patjetër ju dëgjojmë, flisni. Flisni, zotri. Jam një qytetar nga Tirana. Po. Dhe dua të shpreh të gjithë shqetësimin tim për problemin e Bularatit. Po, flisni. Është natyrshëm reagimi qytetar, po. Gjithë problematika e ngritur dje në atë fshat të Gjirokastrës. Po. Ishte një farsë edhe një turp i madh për shtetin shqiptar. Po, flisni. Nuk mund të pajtojmë kur me shovinistët grek të cilët vazhdojnë sot e kësaj dite duke na shantazhuar me problemet të cilat u ka ikur koha. Për këtë qëllim, u bë thirrje qeverisë që të jetë më e përgjegjshme për problemet të cilat lindin spontanisht dhe të organizuara nga fqinjët tanë. Pra keni pritur një reagim ndryshe, dje besoj. Po pikërisht për këtë punë, kjo duhet ta vendosim të gjithë së bashku, basi nuk mund të lejohen këto veprime të cilat janë tepër të ndjeshme nga gjithë pjesat e shtetit shqiptar. Dhe së dyti, po?
desha të kritikojnë qike dhe analistët të cilët flasin si e jema e zekjës majsanës për qëshet të butare. Tjenë më të përgjeshëm, sepse me thënë drejtën janë bërë të tepër të bezdisëm duke e futur politikën e brëndshme dhe duke nga truar me atë të fëmijëve të anë. Kaqësia, falimderit. Falimderit, vazhdojmë të presim telefonatat e tjera të këti mëngjesi. Urdroni, mëngjes. Urdroni. Mirëmëngjes, urdroni. Desha të ndidhje me statusin e minatorit. Po, dhe shtë... U premtu ka qeveria dhe s'po e jasë. Sigur u premtu e që brënda nëntorit do të miratohet. Po. Kemi dhe akoma ditë të nëntorit që të jemi në pritje. Por le të shpresojmë që do të mbajnë premtimin. Po, në nëntor, në tetor, tani thonë nëntor. Deklarata e fundit e kryeministit ka qenë për në nëntor. Le të shpresojmë që në nëntor do të mbahet fjala. Faleminderit dhe ju që sillni këtu në kujtesë një shqetësim tepër të rëndësishëm të qytetarëve, statusin e minatorit i cili nuk po minatohet akoma. Urdhëroni, mirëmëngjes. Përshëndetje. Flisni, zonjë. Përshëndetje. Mirëmëngjes, pra flisni. Përshëndetje, nuk ju dëgjoj. Ju dëgjojmë mirë, zonjë, flisni. Desha të flasë për atë ngjarjen që ndodhi dje në Ularak. Po, flisni. Që të gjithë të indinjuar dhe aty u tregua fytyra e vërtet e shtetit grek, sepse aty nuk kishin vetëm popull dhe ekstremist, po kishte edhe pjestar të shtetit të grek. Mm-hmm. Edhe shteti jonë duhet të mbaj që në dërim dhe i kësaj një gjari e shumë të shumtuar. Po, me pakta duhet jetë një notë proteste, apo jo? Po, tamam. Me pakta. Unë ju falenderoj që sillni dhe ju shqetësimin tuaj. Ka mjaft indignat midis qytetarëve për ngjarjen e ndodhur dje në Bularat. Urdhroni, mirëmëngjes. Përshëndetje. Po, urdhroni, ju lutem flisni. Me zotin Bashkim do të flas. Po bashkë po flasim zotri, urdhroni. Urdhon, ha, bashkë. Përshëndetje zotin Bashkim. Po flisni, po ju dëgjoj. Ja, urdhroni të jeni në televizor. Do bëni mirë. Kam një rëndim, ka një... Qëfar keni? Kam një rëndim që ka makina me qera, kompani. Po, që jetë makina me qera. Edhe policia, gjobi soferin, blokon makinën. Edhe dhe komision dhe gjoba që ka bëshkeli soferi, ka marë makinën me qera, dhe kompanis. I faturohet kompanis. Kur në fakt ai është personal dhe duhet i faturohet personi që ka bërë bashkëlinë. Po, ka makinë me qira. Po, normal është kjo që thonë ju, pse veproj ndryshe, ë? Ta që nuk vinë se veprojt. E qartë, janë të bërë problemet absurde të realiteteve tona që vinë kështu me zërin qytetar. Urdhroni, mirëmëngjes. Zoti Bashkim, mirëmëngjes. Urdhroni, ju lutem. Ju përshëndes për emisionin. Faleminderit. Dhe duhet të them që pjesën që folën të tjerët, por unë të them që turp për disa media që transmituan direkt varrimin e ekstremistit grek me cilin nuk ishte arsye pse të jepi kjo. Dhe qëndruan gjatë në atë varrim, apo jo? Dhe qëndruan gjatë media duke transmituar atë varrim. Po pra, qëndruan gjatë duke transmituar sikur se ai të ishte heroi i shqiptarëve. Ndoshta kanë pritur që mos ndodhte ndonjë problem dhe ta kishin në vëzhgim. Plus pjesa tjetër e shtetit dhe policisë me cilën ata 200 grek vinë të bllokojnë rrugën nacionale këtu është pak shqetësueshëm, të ndajën. Qartë. Ju falenderoj shumë. Faleminderit edhe ju që sillni këtu indignatën tuaj. Urdhroni, mirëmëngjes. Urdhroni, po ju dëgjojmë, flisni. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Bashkë. Urdhroni. Desha të kësas pak dhe unë për e të ngjajën e Lazaratit, dhe nuk më hyjë kjo stacioni jotë. Bularatit, jo Lazaratit. Bularatit, jo këtu në me. Pa. Tu ka shtet, apo nuk ka shtet. Tu as ministri jashëm, as ministri mençëm, as ministri ushtris, as kryeministri nuk për përtisën fare. Që kjo punë këshu me, po mi me të bojt Gregu këte i gjare që në Shqipëni, të bojt Turqi,
Qitë më turku grekut më bërë, e po synet me thumër gjithë grekinë më dhe, që ty këtu hejtë në përgënojt, në zëptoj në e flamurin grek, në shajt, në ofendojnë e 24 për gjojmë romi e emision, u bërë nëmi në ti në ty për zonë qëmë, i kanë vraj, i kanë prej, i kanë përshëkutu, i kanë prej tu e kom, i kanë për zonë, i kanë vjell, i kanë grapit, greku prap hynin 2096 hynin e tje, për shkopi gjërkasës, i vërë oficer ustari, i mojë armatimin, 97 lirëve të banditët zajnë të ujë për mështë një qeverin, për që bërë që më burë, a ka shtetë o s'ka shtetë, për më mamë një dy ditë rëndë të mënë, sa të rëjë me frikë për i greku dhe për i tjetët. Jo, për shkim shu, asë i ministës o përënësu, asë i gjohë pa, që qeveri o gjërë, që qeveri o gjërë, për të kemë tërë gjërë, tërë gjë Ajo vrasin i kundështoj forësën policisë, gjithë bodhët me, po të vrasin këtë policinë, po të vrishtë e papën për fajshë me, ose policë. Po bashkë, gjërë me? Ja, pa të gjëj, pa të gjëj. Rosh, falimderit, se nuk kam të lizoj për ne, nuk ka... Falimderit edhe ju që silni këtu dhe ju në mënyrën tuaj, ndinjatën që keni. Urdroni, minë mëgjes. Urdroni, lutëm. Ju lutem flisni. Presim telefonatën tjetër. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, flisni ju lutem. Urdroni ju lutem flisni. Mirëmëngjes, bashkim. Mirëmëngjes pra, flisni ju lutem. Më bëri pështypje dia i varrimi atje. Po. Nuk e di. Si u lejuën nga shteti jonë ata plera që erdhën këtu. Aty u duk qarë që nga i për qarë syë e u vra. Edhe nga kush ishte i nëzitur. Edhe tjetër dhe shatosha për dy deputet tanë që ishin atje, duhet mbajt që ndrim që ishin në mbështetjet atyre kriminelve që erdhën di atje në barim. Ha? Tu i thonë Shqipëri e nuk i thonë Greqi. Ata duhet po tjetë që të mbështetin ata le të kishin ikur mbrapa atyre le të vinin Greqi edhe ata nesërat. Dija ata deputet. Qartë. Ka që kishit? Ka që kishit, ka që. Atere të kur mbarojmë ta ulim telefonin që t'i lëmë apsirë dhe të tjerve. Urdroni, minë mëgjes. Urdroni, lutëm flisni. Mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes, zoti bashkim. Urdroni ju lutem, flisni. Komentojmë edhe një herë çështjen e pronës. Po. Nuk ka demokraci pa shku prona tek i zoti. Sigurisht. Ka dalë ligji që 93-shin kompensimi financiar. Faktikisht 28 vite ne nuk kemi marrë asistencë zoti bashkim. Shkojmë dhe nuk duhet shkojmë më në APP, sepse dosja është aty. E kompletuar dhe ne asgjë. Tani, marim të formularin në kryeministrin ton të dashur dhe e plotësojmë si pronar. E është postuar kam atë faturën me datën 6 gusht. Keqardhje që nuk marrë një përgjigje, zoti bashkim. Kënga 6 gushti s'keni marrë përgjigje. Kënga 6 gushti s'keni marrë si përgjigje? Jo, nuk kemi marrë përgjigje, është postuar me datën 6. Formularë që përcuam pranë ministrisë, kryeministrisë. Po aty ka këshiltarë që mund të mere me këtë qështje. Po sigurisht. Që të nga këthen një përgjigje, me numër telefoni me të gjitha aty. Të lutëm, zoti bashkim, do të amanin seriosisht qështjen tona, po jo? 28 vite pritje për të bërë këtë kompensim financiar. Vetë është miratu si liqë. Tani, 20%, pastaj, jo, do meni kaqë, pastaj do meni një më stabël duhet jenë. Kënë një lëjë stabiliteti, ligjet duhet tjenë të forta, vërtet, por jo për ne pronarët e likshëm që po të shërbim në masën 100%, atë më bëj, atë kompensim më bëj, në masën 100%, inderuar kryeministër të bëj një thirje, të lutem, jemi të moshuar të gjithë, të lutem, bëj kompensimin se po i shërbim juve si shtetë. Ju faleminderit. Faleminderit. Urdroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdroni. Alo? Pa jo dy gjemë, zotri, urdroni.
Zotri, flisni. Lidhje me atë varrimin dje. Po, flisni. Urdroni. Dje të deputetet dhe do të manjë përgjësizet të shkën të rrasi përgjëria. Si ka mundësi, se Vendgjel Dule punë ka bërë dhe herë tjera. Dhe mediat e japën me orë të zgjatur atu sa qërë. Po të kështë në udhë në kohën e në verit. U fusë një ushtarë grek marë për në gjërët tërshme. Pra në politike shqiptare do tjeti qikë me e përgjishme në këtë drejtim. Falenderit, shvizëm dhe këto 3 minuta që kemi. Urdroni, minë më gjësë. Urdroni, ju lutëm. Mirëmëngjes. Është larguar kjo zonjë, por si do të qoftë, këto minuta do t'i shfrytëzojmë patjetër për problematika qytetare. Urdroni, mirëmëngjes. Po, zoti Bashkim. Po, urdroni. Zoti Bashkim. Po, ju dëgjojmë, flisni ju lutem. Jo, ti je kishë një problem të vogël. Po. Am dëgjon. Ju dëgjoj për një problem të vogël për një publik kaq të madh? Po. Flisni. Sa problemi keni ju? Cili është problemi pra që keni? Bravo. Për atë zonjën që foli pak për para, për pronat, për gjitha. Po? Po, po. Listi zotrivi, po ngatrojni duke të gjuar vete, në? Presim dikë tjetër atere në këto 2 minutat e fundit. Urdroni, mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Urdroni, ju lutëm. Alo. Mirë mëngjes, flisni. Zoti Bashkim? Po, flisni, ju lutëm. Alo. Flisni pra, po ju dëgjojmë, zonjë. Kisha procesin e Bularatit. Po, flisni. Kisha procesin e Bularatit. E dëgjuam pra, flisni. Jam shumë e indinjuar. Humbi patriotizmi. Humbi Shqipëria. Dhe qeveria du të marrë masa shumë të forta. Dhe mësu... Nuk duhet të shtrijë dorën grekëve në atë mënyrë, sepse fëmijët tanë lanë kokën atje dhe i hapën, dhe pas struan dhe i hapën sytë grekëve, dhe ata u bë Bularati tërë me framuj grekë si ku kishin shtiruar Shqipërin grekërit. Turë të kenë. Turë të kenë. Në 20-21 që në jemi të gjallë, jemi pleqë, i kemi strehuar se i bërë Italia të topë. Por lufta italo-greko nuk u bësh për Shqipërin, po bë për Greqinë. E kam futur kokën në përshpitona, i kemi mbajtur, i kemi ushqyës, njësoj si ata sot ne fëmitan. Po ata që edhe në të janë, duheshin lejuar të vini në Shqipëri të bënin këtë rëmuj. Dhe turpë dhe prata qytetarë të Bularatit, që kanë jetuar këtu 70 vjetë e morën tokat e bejlerve të Gjirokastëve dhe Libovës, e të gjithë rethinave, se s'kanë patur tokat ty. Po ju kanë betur në mëndje vorjo e piri, të lezojnë librat e historianve tanë dhe të gjithë botës. Po, unë ju falenderoj dhe juve që silni këtu shqetësimin tuaj dhe indignatën tuaj. Ishte telefonata e fundit për ditën e sotme, të njoftoj regjin të vazhdoj me informacionet të tjera.